ty vazhdon ten ton të tregoshi ke flok duke i bo me bojna po ma kishin thon këtë gjë që ka thon ai që duhet një video call po thash mos edhe unë futem aty por tani një gjë du di unë tani se kjo martesa sa dole nga aty është reale kjo apo është vazhdimi i vazhdimi spektaklit? Po pse thua është reale vazhdimi? Po pyes më, po pyes. Po pyet për Ishak apo pyet për vete? Po pyes për Lali. Se thash larg qoftë tash që kjo këtë e ka organizuar Lali se do patjetër me martu Luisin. Tash unë se di si keni punë me Lalin. Jo, me Lalin. Edhe nuk ta merru më atë pjesë. Me Lalin i kemi shumë mirë, po është reale. Reale. Është mirë, trashëgohesh atë. Faleminderit. Merë dhe keqë që nuk ishe. Tjetë të keqë i martesë sa më të lumë të rrë. Faleminderit.